ta shpëndoajem të pjesa e Kenet që ka dyshu që Albiona ka të fejumin jashtë. Qka kja jo Kene? Po që Ardisa se si që shpreja ke klipi akuzoj Niku Lajvi tha ti mba se ke të fejumin jashtë ke ju përdoj. Mos më tregoj fjallë që i ka thun Niko. Po tregoj si nisi Ardis se këshu filloj. Po e pom na klipin se si nisi, qka ka nisi, qka u folj, qka u diskutu krejt këto. Po dhe unë i thash, pse nuk ra dëgove ti në këtë rast? Ok, tu t'ka pengu që Albiona s'ka reagu. Së reagu i thjesht e që ka ka pas Albiona me reagu ma shumë si pas teje? Që ka me ndën që ka mujt Albiona me bo? Mi thonë që s'është e vërtet me tregu e dhe detaje, gjona përshëm janë da, nuk du, mirë i këthy mot njëtë s'lidhe, a nuk i ka thonë Albiona këtë sene kene? Si? A nuk i ka thonë Albiona këtë sene? Apo po pre, diçka ma shumë prej saj? Tregona kështë, sinqeresht. Më shumë siguri pres më Ardis. Qka pret? A pret puthje? A qka është ajo që ta siguron? Normal më dhe puthje në pres. Pse të më thonë më tjetë kja aleansë ti me Albionën? Pse dhe me mështimu në dyshime? E pse jo dhe rekalume, kur të pyta për puthje, në thakë, kur dhe që e njën Albionat gatshme këtë pjesë, unë se këm problem. Tash ti qatë pjesë të e kërku. Po pra. Po kur e kam diskutu me Albionën, ka thënë unë e ndjej, po kam halë në familjes. Po. Këtu ndryshon e mendimi ime dhe prap diskutova me të, po piti jetë është ishte ne dhe po flemë dhe po bëjmë. Pse po e fut prap familjen këtë mes? Se s'ka kuptim, se prap i bime unë i dhe unë kesh të shio artist që po flega. Pra ty t'ka ndryshu me ndime. Ti nuk do me prita Albionën dhe rritë është e gashme, ti po e këtë kanë puthjen. Ardis, unë kur e du dikë me shpirt dhe dikush e zemë më akuzon të publikisht që ti e ke fejk, unë e bëj një hap me dëshmu që jo më la e kemi për vërteti, pse po në akuzoni për diçka falca? Po jo të ashtë, unë e ndjej për të bërë, po kam halin tjetër kundë, se di apo këshua bashkë, këtë mistere që më ngarkojnë trunin keqë fara Ardis. A nuk është siguri e mjaftushme nëse Albiona ndonë njëtin shtrat me ty gjithë natë? Asë e hanë fare. Kene, për ty vlen kjo. Pa sigurie një aftushme të ashtë, po mi Mardis, pse rrinë shtratu në se puth për shemë, së puthemi. Po pëse se puthi, Markena? Pëse se puthi, po. Pëse se puthi, po. Në atë rojtë anë kliperin e funi, tu të në tu 500 herë më burë. Ti të mosh të e mërë iniciativë. Qa ti bëjmë dhe nuk nuk e puthin dhe do të themë me zoro. Po nuk e jep femë në kur puthin që ti nuk e jep siguri. Ti du t'jesh në fort ja morë shatë puthje. Pasaj kur shtaj e për të shi, du t'a një shpatë. Vau, sigurin që ose një femë më thotë, unë ty të du, du më martu me ty, du me boj kënd vogër me ty, që sigurie do moti më ba, se po ma hej shtronin dhe ty të shi. Po lena, burë të shi më spi me mu dhe ty të shi. Po ti vidhe i puthje më bërë. Nuk vidhe puthje, unë vla. Nuk kam fara e lëj mashkulli që i vidhe puthje një femë. Ti për t'ja vidhe, ja vidhe gjohu në atyre dhe, o, u Banor me rëndë, ju luta. Edhe ty të artist, a mos është me rëndësishme, a me rëndësishme për ty të shmimi se ty, jo më tha për mu shumë me rëndësishme është dashmija që ka me ty, këne a ne, ku t'i gjonë. Mirë, që ajo për më fjallim pak Antigonës, tani në aljem i prap të jo.